Kur vetë njeriu i lirë i vetëm largat dheut, viset e reja, ndryshimi zakoneve, ëmbëlsia udhëtimit e 1000 gjëra që vihen re ndër popujt të huaj, të gjitha këto ta përgëzojnë zemrën e të bëjnë jo të harosh Shqiprin, po të mos të të vej të kajo aq dendur mendja. Më tutje, si ngopen sytë s'pari ndryshime, gazi shuhet pak nga pak. Zdi që të mungon, zdi se që të duhet. Një hije trishtimi të ambullon fytyrën. E pik spari her-her, pastaj më dendur, e më në fund shpesh e po thuaj, kur do e kudo, kujtimi prindërve, i miqve e shokve, kujtimi dheut ku u lindëm e u rritëm, ku qajtëm foshnja e ku lozëm djelm, kujtimi atyre maleve larkë të cilave nuk rëndot mirë një shqiptar. Kujtimi kombit, që me gjithë satë liga që ka, është kombi ynë. E për më tepër kujtimi e dëshira e etja gjuhëson, ta shtrëngojnë e ta dërmojnë me të vërtet zemrën. Ah, mali Shqipëris, malja dhe u të dashur, i shejti male dashuri e shejt, kush është ai shqiptar që se ka pasur në vetë huaj? Duhet të jesh jashtë Shqipërisë, se të jesh larkë, për të kuptuar se që forë, se që bukurit ëmbël ka përvesh tjo fjalë, Shqipëri. Ajo, më e zbrazura letër, ajo fjala më e vogël, na sjell kur vjen nga Shqipëria, një gaz të parëfyshëm, se na sjell si një copë të atdheutë.